عليكم. Ne vazhdojmë leximin e pyetjeve. Dhe pyetja radhës sot, selam aleikum, a lejohet një shërbim i ri, thot, në vendin tonë, ku ekzistojnë disa kompani, të cilave u paguhet një shumë e caktuar në vit, dhe në rastet të prishjes makinës ose diçka ngjashme, ata vinë dhe marrin makinën ose rregullojnë atë ku janë pa pagesë tjetër. Po sa është e lejuar kjo? Unë do doja ta kuptoj dallimin mes këtyre kompanive të lartë përmendura dhe kompanive të njohura të sigurimit. Ku është dallimi? Kompanitë e sigurimit i kanë drejtë punë me shtetë, dhe marrin një shumë të caktuar vjetore për ballë, për ballë shkafit, për ballë kur gjofit, vallaj, kur heq, kur shkari si afshef, për ballë të me të rijep, veç, asë gjatë që tërë, për ballë me të rijep. E që shëriatikisht, fetarisht një gjithë atilë është haram. Sepse është plaqë, sepse është kumorë, sepse është kamatë, ka fajden të, sepse është me marë pasërin tjetërit pa dirës, pa njërës, sepse është me marë pasërin tjetërit pa hakë, me hangar pasërin tjetërit pa hakë. Allahu ka thonë, la te kulu e mbalikum, bejnikum bil batil, mëse hani pasërin një tjetërit pa hakë, mëse hani e njërës, mëse hani. Pra të pruna 4-5 forma, rrug, arsye, shkaqe, që sigurimi është haram. Kompania sigurimit, e cila pretendon se të ndihmon, të mbron, të kompenzon, damet e tjere tjere. Ta është farë dalimi ka kjo kompani e dhe përmendur me ate, o së përshat që ka dalim, o nuk përshat që ka dalim. E nëse nuk ka dalim, atë edhe kjo është haram, së kërësa ja. Qartë hoqë, kemi telefonatën e linë, e pranojmë. Selam aleikum. Selam aleikum, apo të gjohemi? Aleikum selam. Kur do lani motër? Po, do shta me abo hoqë se dy pytje. Po, urdhëro. Dhe jënë muslimane, edhe për të farna, më hapet guja. Të kemi se më falë, më hapet guja. Gjatë gjithë kohës në modës. Edhe tjetërën pyrtje, a bon më falë pa posë qëra pa mosën? E qartë, motër, parim dhejtë për telefonat. Selam aleikum. Selam. Hapja gojës e namaz është prej shejtanit. Hapja gojës e namaz është prej shejtanit. Dhe këta lehtë është me vrejtë, lehtë është me vrejtë. Se s'ke kur farë kotje, kur farë, që me thonë plëkshtije, nuk t'ka gjumi, këtë në regullje. Se t'esh namaz, t'hapet goja, t'ka plëkshtija, pe shejtanit. E pejgamberi sallallahu aleyhi vesellem ka thonë, kur dikujt i hapet goja, le e këdhë mës të ta, le ta më shef sa të mundet. Pra, nale, mëse më le më hapë, ose shte dure për para, sepse shejtanit hinë,